Sekretari Britanik i shëndetsis, Matt Hancock, tha të ejten se nuk është i shqetsuar se interesimi për të vaksinuar në mbretërinë në bashkuar mund të zbehet pas deklaratave të autoriteteve britanike se egzistojnë prova të forta se vaksina AstraZeneca mund të ketë lidhje me mpiksjet e rallat të gjakut. We've seen that the safety system is working because Kemi parë se sistemi i sigurisë po funksionon sepse rregullatorët po vrenë dhe zhvillimet e rralla si kjo, 4 në 1 milion, duke reaguar me masa të nevojshme për të garantuar që shpërndarja është e sigurt aq sa është e mundur. Ne po shohim se vaksina po funksionon duke ulur përqindjen e vdekjeve ndër rastet e infektuara, tha ai. Zoti Henko ke shuajti të jarë zakonshëm nivelin e interesimit për të vaksinuar, ndërsa shtoj se provat e reja janë të regua si transparencës lidhur me sigurin e vaksinave. Të mërkurën, autoritetet britanike rekomanduan që qydetarëve në 30 vjeç të ofrohen alternativat të tjera të vaksinimit, ndërsa Zoti Henko këtha se gjdo kush në atë grup mosh në Britani mund të zxed të imunizohet me vaksinën Pfizer ose Moderna. Rekomandimi erdhe ndërsa enti britanik për kontrolin e barnave dhe bashkimi evropian theksuan se për shumicën e njështve përfitimet nga vaksinimi janë më të më dha se sa rëzishet. Edhepse agjensia evropiane e barnave tha se kishtë gjetur lidhje të mundshme mes vaksines AstraZeneca dhe mpiksjes piksje se gjakut, një tip tromboze që mund të jetë edhe vdekje prurëse. Në raport thuët se mpiksja e gjakut duhet të rënditet si një efekt shumë i rralë ansorë. Mpiksjet e radhët e gjakut dyshohet se shkaktua mvdekin e të pakten 14 personave në të gjithë Evropën. Pas këtyre një disa vende në zorën uzime të reja të përdorimit të vaksinës. AstraZeneca ishte vaksina kryesore në fushatën njërë zakonisht të shpejt të vaksinimit në Britani, e cila prim për numrin e të vaksinuarve krahësuar me pjesën tjetër të Evropës. Vakcina pati probleme gjatë shpërndarjes në bot, fillimisht për shkak të mungesës e informacioneve nga provat e saj klinike, dhe pasta indikimin që kishtë të këtë moshuarit duke nga dalsuar për pjekjet e vakcinimit në gjithë Evropën. Vakcina ka rol të madhë në fushatën e imunizimit në Evropë dhe është thelbësore në strategjin globalet të mbështetjes së vendeve të varfra në këto fushata. Kjo vakcina është më e lirë dhe më e letë për të përdorur krahësuar me vaksinat rivale Pfizer-BioNTech dhe Moderna.